Sigurisht, sipas rregullores, është e udhës që të zhvillohet kjo mbledhje e Komisionit Ligjeve për të parë eventualisht faktin nëse ka kandidatura dhe nëse këto kandidatura plotësojnë gjitha kushtet formale o ligjore. Me sa duket është e qartë që në këtë raund të parë nuk do të ketë një kandidaturë e cila të mund të merret në shqyrtim nga Komisioni Ligjeve e në vijim edhe nga seanca plenare e caktuar për këtë qëllim. Ajo se çfarë unë do doja të thoja, që këto mbledhje të Komisionit Ligjeve nuk janë thjesht mbledhje të rutinë, të cilat shohin thjesht dhe vetëm letrat. Është pjesë e një procesi sa institucional për mbi gjitha politikë. Komisioni Ligjeve luan rolin e tij të rëndësishëm në gjithë të panoramë të këtij procesi. Unë përfitoj në fakt nga ky moment edhe për të bërë me dije juve si përfaqësues të majoratës, përmjet mediave edhe gjithë publikut, atë se cili është qëndrimi politik i opozitës, i Partisë Demokratike në këtë rast, ditë më parë, në mënyrë edhe zyrtare, nga ana jonë, i është bërë medije majorancës në këtë rast, po kështu edhe kolegëve të grupeve tona parlamentare, që ky proces do duhet të përmbush dhe të ketë disa virtyte. Në mënyrë që të japë shqiptarve, presidentin e tyre, njeriu në parë, që simbolizon unitetin e popullit, që simbolizon mbi të gjitha atë që quhet kryetar i shtetit. Dhe për dal në çdo rast nga tradita jo gjithmonë e shëndetshme në zgjedhjen e presidentit të Republikës, përpara se të arrihet në një produkt të tillë të dëshiruar, besoj unë nga shqiptarët, ne si parlament kemi ca detyrime. Detyrimi i parë është ai krijimi i procesit. Të një procesi brënda parlamentit, në sy të publikut gjithmonë, dhe që tjeti sinqert, do duhet mes palve politike, të ketë sa qëndrime të cilat me realitet të kryojnë pikërisht në thelb. Një procedurë e cila realisht të qoj në një profil presidencial i cili tjetë i tjil i gjithë pranuar, i të gjithë shqiptarve, me legjitimitet për të mbushur qartësisht karrigen presidenciale. Qëndrimi ynë është bërë i ditur, juve si pjesë e majorancës keni detyrimin tuaj të përcillni kolegëve tuaj sipas hierarkisë, e qëndrimi ynë është i tillë. Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë në thelbin e saj përcakton që ky proces do duhet të zhvillohet në bazë konsensuale e induktuar kjo drejt për drejt nga formula e zgjedhjes presidentit në tre raundet e para, 84 vota, përcaktojnë që opozita të ketë një rol substancial së pari, dhe nga ana tjetër, që majoranca nuk i ka kurrësi numrat, aq më pak legitimitetin, që të vazhdoje patrazuar për zgjedhjen e mënyrë të njëanshme të presidentit Republikës. Neve kemi mbajtur këtë qëndrim në frymën e kushtetutës që në tre raundet para presidenti i Republikës dhe procedura që do duhet ta paraprisë zgjedhjen e tij të jetë e tillë. Ne presim qëndrim në fakt nga juve, nga majoranca. Jeni ju për zgjedhjen e presidentit të Republikës sipas frymës së kushtetutës? Jeni ju realisht për një proces i cili të mos shëndrohet në një lojë vogël politike brenda parlamentit, por realisht në sy të publikut të tregoj që po, më së fundi, keni dëshirën, nëse keni, deri tani se keni demonstruar, për t'i dhënë shqiptarëve qytetarin e tyre të parë? Qëndrimi ynë është ky. E deri në përgjigjen e qëndrimit tonë që ju do duhet ta ktheni, kjo do të jetë në sy të publikut. Për opozitën, po dhe për gjithë shqiptarët. Kështu që ky dështim i këtij raundi të parë nuk do doja të bëja asnjë lloj provokimi, por ky dështim në fakt qëndron mbi supet tuaj. Një orë më parë ju do duhet të mbani një qëndrim. Jo thjesht vetëm për procedurën e zgjedhjes presidentit, sesa në sytë e publikut. Për gjërimet e bëra nga përfaqësuesit më të lartë tuaj,
der tani duket që ka qenë fars, jo të sinqert, hipokrite. Mija të koha është përpara, ne jemi gjithmonë në pritje të qëndrimit tuaj për të parë pasandaj se çfarë produkti do të dalë. Ju faleminderit.